Jemi studio tani me një vajzë e cila vjen për të parë në emisionin Mirë Mëngjes Elbasan. E kam ftuar për vetë faktin se ajo prej vitesh është një kërcimtare, duke qenë se e ka pasion kërcimi, por jo vetëm, nga ana tjetër studion edhe për informatikë. Enë Çikoduzi, Mirë Mëngjes. Mirë Mëngjes, kënaqësi. Mirë se Mirë Mëngjes Elbasan. Do të flasim pak rreth këtij pasioni të vjetër tëndin, një profesioni i dytë po e quaj, duke qenë se ju studioni tashmë edhe në fakultet për informatikë, por si ka nisur ky pasioni për kërcimin, duke qenë se je pjesë për vitesh Student Plus edhe vazhdon të mbetesh një soliste nga ato më sepse unë kam ndjekur në shumë aktivitete që ke marrë pjesë. Po më thuaj pak për fillesat e tua. Shumë faleminderit. Pasionin për kërcimin faktikisht ka nisur që e vogël në Kopësht, aty kam spikatur në fillim për aftësitë që kisha në këtë fushë, sidomos në vallën popullore. Aty kam pasur dhe koncertet e para ku jam njohur fillimisht me skenën, me dritat, me kamerat, me gjitha dhe mbi gjitha me emocionet që t'falte skena dhe aty e kam filluar ta kuptoj që ajo është ajo çka dua unë dhe çka bëj unë më shumë dëshirë. Më pas kam pasur një shkëputje të vogël për disa vitesh, kam manuar pak nga ana sportive, jam marrë me disa aktivitetet e tjera fizike. Por që fatmirësisht e kuptova që ajo që çka bëj unë më mirë është kërcimi dhe jam shumë e lumtur që le të themi kam ngecur këtu. Ke pasur njerëz të cilët kanë dhënë një lloj ndiçe, kanë ndikuar që ti të vazhdosh të fushë apo secili jepte mendimet e tij në varësi të profesionit që duhet zgjidhi apo pasionit që kishe? Faktikisht, duke qenë se arti nuk është se vlerësohet shumë, pavarësisht se familja ime është shumë e lumtur që kur unë dal në skenë, më mbështet gjithmonë, nuk është se kanë qenë shumë mbështetës për faktin që unë ta kem si profesion të parë. Se Shqipëri thonë bëhu doktor, se ka para. Po, kështu që si çdo prit dhe prindërit e mi nuk është se kanë dashur që ta kem po profesion kryesor. Por që kështu si që e ushtroj unë si gjë të dy dhe që e bëjmë shumë kënaqësi më mbështesin. Ka qenë emocioni i parë joti pikërisht në atë moshë apo më pas ti kuptove që në një moshë disi më adoleshente po e quaj që vërtet skena ishte një magji dhe kuptova që ku krijon një lloj lidhje me të është një çik shumë e zorshme të ndahesh. Është marrëdhënie shumë e fortë. Faktikisht mendoj që e kam pëlqyer që në fillim skenën, dritat, kamerat edhe këto dhe po të tregoj foto që kam pasur e vogël, kam qenë gjithmonë duke pozuar dhe pse kam qenë duke kërcyer, duhet ta kisha mendjen diku tjetër, por që edhe pse kam pasur atë shkëputje, tani mendoj që marrëdhënia me skenën nuk si kërcimtare, e shef vetëm më tepër tek kërcimi modern apo tek vallja jonë tradicionale popullore? Ku e gjen ti veten më shumë? Unë gjithmonë po përkërcim... Mështu e rakullohet dhe që më batëse? Jo, nuk e... vetëm rakullohet. Unë faktikisht unë kam pasur shumë eksperiencë, si që dhe tjedi, kam pasur shumë eksperiencë edhe në tek pjesa hip-hopi, zumba, gjanërave të ndryshme, por gjithmonë e kam cilësuar kushdo që më ka pyetur që unë jam valltar, e kështu që... Një vajzë të jetë desën të aspekt, duke pasur parasysh edhe që përgjithsisht një pjesë e mire e grupë moshave e njëzit janë të fokusuar edhe pas tendenzave të fundit muzikës, pas kërcimeve të ndryshme, zhanreve të ndryshme, por gjithsesi ajo që është tradicionale, është tradicionale, ajo që është e jona, është e jona, dhe pa dyshim një nga vlerat kryesore që ka ky vend është dhe vallja popullore. Enzi, sa vite u bën eksakt të mokë unë sa që merresh me kërcim? Kam që në fillore, por që jam valtare e ansamblit i Suf Mëzyrë të qytetit Elbasanit, ta një mbush 5 vite. 5 vite, valtare ansamblit i Suf Mëzyrë. Si e ndjerë në këto vite pjesëmarrje ndryshme, aktivitete ndryshme, në një emocion veçantë, duke qenë se aktivitetet besojnë ka qenë gërmishme apo jo? Duke qenë se unë jam përveç faktit që jam valtar qytetit Elbasanit, tek ansambli punoj, jam edhe tek privati Dance Plus me profesor Krenarin. Ja vlen për të përmendur fakti që neve kemi shumë aktivitete, jemi gjithkohon në lëvizje si brënda. Edhe në kohën pandemije. Po, po, dhe kohën pandemije, do më thënë, mendoj që jemi shumë e fatle të themi që jemi ndër të vetmi që kemi lëvizur, se duke qënë se arti këto kohë ka qënë shumë pushim, dhe neve kemi vlerësuar shumë këto lëvizje që kemi bërë këto kohë të fundit. Nuk e di, çdo koncert, çdo si tek koncerti më i vogël deri tek më të mëdha që janë. Tani para se të shkojmë atje tek ajo pjesa e çmimit të fundit që ke marrë, se mund të kesh marrë shumë çmime, ndoshta në aktivitete, maratona e kësaj gjërash, por që i përkasin kohëve të ndryshme. Pyetja besoj që të bëjnë shumica e njerëzve, çfarë lidhje ka vallja me informatikën?
Nuk është se ka ndonjë lidhje, nuk ka fare lidhje. Von çneti apo jo, fillojmë me ato pyetje tipike shqiptare. Çneti mi goc? Valtare dhe këtej ata studion për informatik. Po tani një shkollë vetëm. E duro një shkollë ta ket. Po ta dhe nga të shkollat që ndonjëherë thonë nuk e dim, ka regjistruar prindi. Ja, prindi, do më thëmë prindim ka regjistruar, po... Unë që ishte... Kam shkuar edhe vetë. Ke shkuar edhe vetë ndonjëherë. Është gjë tjetër, shkolla është veç, dhe profesioni që do të marrë në të ardhmen është veç, ndërsa pasioni dhe gjë që unë bëjmë me dëshirë është kjo që bëj dhe mundohem t'i alternoj gjatë gjithë kohës. Gjive ekuacionin e valës? Po... E zgjodhe vetë, informatikën? Si profesion, si ideg? Po nga të... Do më thëmë, e kam sjellit që kënë më në aktualitet, kam menduar që... Duke qënë se dhe koha kardër duke u digitalizuar ka shumë, po kam menduar i kushtësitë më mirë në bas të tregut. Ke zgjedhur me një mendje ftohtë. Po, me një mendje ftohtë. Duke qënë se nuk është se kam pasur ndonjë pasion tjetër përveç vallës. Nuk është se ke pasur... Ndonjë gjë që doja me pa tjetër, ja. Pasion gjeologi minera. Ja, nuk është se ke pasur ndonjë pasion për gjeologi. Edhi, aktiviteti fundi që ke marrë pjesë ka qënë festival në Kaçanik, mos gaboj, apo ku ka qënë? Në Dragash, po. Lapsus. Në Dragash dhe ke marrë çmimin e parë, nuk e di regjia na ndihmon, kemi 2-3 foto ilustruese nga aktiviteti. Festivali Mbar Kombëtar Folklorik Burimorë Poja Vallëzon, valltarja më e mirë, urime Enxhi Kaldoz. Po si ndodhi? As vetë nuk e prisja. Përgjigja standarde, as vetë nuk e prisja. Nuk e prisja me vërtet. Kishte shumë kërcimtarë të mirë nga qytetet ndryshme. Ishte dy natë festival. Atje në Kosovë, në Dragash, edhe me vërtet nuk e prisa, duke qënë se kishte Kosova ka ato valet në tryshe nga ne, me daullet dhe kështu, ndërko që ne kemi shqipërit mes me valet leta. Matë amla. Ne jemi, po, ne vim gjithmonë ma. Ne jemi ma amla. Po, ne jemi me taka, ato janë qikë më kështu. Se cire ka veshët e vela tradicionale. Po, dhe nuk kërë se e prisa, me thëndrit nëse kishte me vërtet shumë grupe, që ishën dhe shumë të mira. Shumë pjesë marës. Po, edhe do më thëmë të vlerësosh ka një ori, kur ke shumë element, shumë emocion, shumë... Ka një stimul në sensin që gjithmonë kur ke një përgjësi më tepër, në momenti që më fillon merë qmimet para? Normalisht, rritet vetëvërsimin, të lirë njështë për vetën. Rritet pak edhe pjasa. Po, për vetën, pas taj... Kemi po, disa foto nga aktiviteti, edhe pse në kohë pandemija, ta rritën të... Po, ishte skena shumë e madhe, plus që koncerti u bën Kalçeto në Mosgaboj, kishte shumë hapsirë. Kanë gjithë një mënyrë... Po, ishte për 7 përmi, dhe më thëmë pavisht se Kalçeto, nuk ishte shumë lidhje me nevë që ishte me rove populore, nuk... I kishte s'ka lidhje, por duke pasur parasysh faktin që jemi në kohë pandemije. Po, ishte, do më thonë, ishte ambient perfect për... Kishim komplet të gjithë distancë, skena ishte shumë e madhe dhe ne që ishim të gjithë nga një grupë që ishim valtarët, kishim shumë hapsirë. Nuk se mund bjerë dhe shindo njërë, që ku lagesh. Ato ishin të mbledhur, a kështë ishin. Edhe lagesh, japë. Kemi dhe profesor Kërnaj, më bashkë me Enxhin që busë qesh, kjo ka qenë pajë për pas shmimi. Pas ishte kjo. Mirë, është gjoj mirë që të rritë të meret me artë, aq më tepër që në këto kohë pandemije që kemi shumë nevojë të ushqemi me artë edhe me aktivitetet kulturore, artistike, cilat janë shumë të rëndësishme për gjithë. Duhet që ne dhe jemi mësuar gjithmonë që jemi lëvizje dhe këto vit jemi mërzitur, le të themi pak që s'kishim aq shumë, po që të gjitha koncertet që kemi shkuar, përveçse se nuk kanë qenë pak, do më thënë kemi pasur maska, doreza, biles shumë herë kemi kërcuar dhe me doreza. Kemi kërcuar me doreza dhe maska? Po. Ta me ndosh për shumë të 2020, duke të pak se që t'ishtë. Pas sa vitesh t'i thua është tjerëve që kam kërcuar me maska, me doreza, ka që pjesë e performansës. Duke që se neve në Shqipëris me se kemi dhe qikë buskuqin e kuqë, ose këto detajet e bonda, nuk po maska këto, që nuk në kalion. Edhe tundjen e shamis. Shamis, po. Enxhi, ka aktivitetet tjera tashmë cilat janë sa afrëmi, apo jo? Në më thatë që nesër është... Po, nesër është koncerti tek Hyrja Kalas me ansamblin e qytetit Elbasan, Misuf Mezyri. Edhe pse jo, iftojmë të gjithë që të nëndje. Êshtë festivali folklorik tipologji i kombëtar me këngë popullore qytetare të shumë qyteteve të Shqipërisë që do t'jenë sot dhe nesër në orën 18 në Hyrën e Kalas e Elbasanit, për gjitha që duan të marrin pjesë shohin këtë aktivitet, sonte për edhe nesër në orën 18 tek Porta e Kalas me një aktivitet që kalë për bërë e ti gjithë shka përse e përket valeve dhe këngëve
qytetare të shumë prej trevave të Shqipërisë apo jo, kështu që nesër pasaj do të jenë gjithë. Kështu që do të ketë mundësi të shohin edhe ata të cilët preferojnë edhe kanë dëshirë të njohin folkun shqiptar dhe jo vetëm të trevave të ndryshme, jo vetëm të një treve të Shqipërisë. Edhi, unë shpresoj që ti të vazhdosh të mos heqësh dorë nga pasioni yt i kërcimit, por edhe mos lësh më njani informatikët. Ja, ja, nuk diskutojmë. Të është investim tek të dy, apo jo? Pa. Janë paralelisht të njëra tjetër? Paralelisht, momentalisht, normal që nuk janë, sepse normalisht primare kam studimet, por që gjithmonë, si që thash, jam munduar t'i alternoj, pavarësisht se... Një programuese që kërcen, ka program në skin, program dhe në studio, në jetë. Mirë. Shpresoj që të kesh suksese vazhdime dhe gjithmonë të kemi studio për çmime që mund të marrësh në aktivitete ndryshme artistike brenda dhe jashtë vendit me Dance Plus, me ansamblin Suf Myzyri, por edhe në aspektin personal, sepse në fund të fundit është edhe një investim i yty. Kënaqësi gjithmonë bisedave të. Ishim me Enxhi Duzin, me valltarin ansamblin Suf Myzyri dhe të Dance Plus, e cila së fundmi ka qenë pjesë e Opoja Fesku, ka marrë çmimin e parë në Dragash të Kosovës.